Zonjave, zotrinj, mirë mbrëma të gjithve, jemi drejt për drejt me edicionin qendror të lajmeve në Channel One, jemi në këto minuta me zhvillimet kryesore deri në këto orë të mbrëmjes. Policia parandalon vrasjen e një emigranti me mintë telekomanduar në Tiranë. Në pranga kanë përfunduar dy persona si përgjegjës për përgatitjen e kësaj vrasje. Ata janë Julian Shorja, 29 vjeç, i dënuar më parë për vjedhje dhe një vajzë 26 vjeçare me inicialet RT banuese në Tiranë. Por policia tha se ata nuk kanë qenë vetëm në këtë plan vrasje. Në kërkim policia shpalli edhe shtetasit SHP dhe MA, të cilët kishin porositur minën me telekomand për eliminimin e një personi. Arestimet u kryen pasi nga hetimet rezultoi se Julian Shorja po përgatiste lëndën plasëse minë me telekomand për llogaritë të shtetasve të shpallur në kërkim. Pas një kontrolli në banes, ati ju gjetën dhe sekuestruan dy kapsola detonatore, municione luftarake dhe lëndë narkotike e dyshuar si cannabis sativa. Ndërko një tjetër ngjarje e rëndë është shënuar ditën e sotme në qytetin e Elbasanit. Policia e këti qyteti njoftoi ndalimin e një infermieri i cili ka tentuar të krye i marrëdhënie seksuale me një paciente të mitur. Infermieri u ndalua më njëherë pas kallëzimit të bërë nga vet pacientja e mitur në praninë të psikologës dhe familjarëve të saj. Ka hedhur poshtë betimin e Hipokratit dhe ka tentuar të krye i marrëdhënie seksuale me pacienten e tij 16 vjeçare. Bëhet fjalë për infermierin 26 vjeçar nga Elbasani me iniciale ED, i cili është arrestuar nga policia pas denoncimit të sëmiturës. Burime policore bënd të ditur se vajza me iniciale SB kishte disa ditë që ishte shtruar në pavionin e nefrologjis të spitalit Gjafer Kongoli në Elbasan, ku punonte edhe infermieri, dhe si pas denoncimit të saj në pranit të familjarve dhe të psikologës, infermieri ka tentuar të kryej marrëdhënie seksuale me të. Materialet në ngarkim të 26 vjeçarit ju kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Elbasan, për veprime të mëtejshme për veprën penale, marrëdhënie seksuale me dhunme të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç, mbetur në tentativ. Pas kësaj ngjarje të rëndë, infermieri është pezulluar më njëherë nga detyra. I radhës në minutat në vazhdim do të vijë një blok zhvillime shkurtimisht sërish nga kronika e Zez, ku ndër të tjera mund të veçojmë ekzekutimin e një 73 vjeçari për hakmarrje, pasi biri i viktimës kishte ekzekutuar në mars të 2014-s dy vëllezër. 8 persona kanë mbetur të plagosur mes tyre dhe dy fëmijë pas përplasjes së dy mjeteve në superstradën Lezhlaç. Aksidenti ndodhi rreth orës 15 të martës në afërsi të kryqëzimit të Shënkollit. Ka qenë përplasja e një mjeti tip Benz me targa TR0092 që drejtohej nga shtetasi me iniciale KM me mjetin tip Golf 5 me targa AA747FP që drejtohej nga shtetasi KH. Përplasja e dy mjeteve ka qenë fort, duke sjellë plagosin e dy drejtuesve të tyre si dhe 6 të tjerëve të cilët udhëtonin me ta. Ata janë dërguar me urgjencë në spitalin e Lezhës, ndërsa dy prej të plagosurve mes tyre dhe një fëmijë 2 vjeç janë dërguar në spitalin e traumës në Tiranë për shkak të frakturave të marra në disa pjesë të trupit. Nga hetimet e para të policisë është bërë ditur se shkak për aksidentin është bërë parakalimi i gabuar i mjetit tip Golf, i cili po vinte në drejtim të Lezhës duke sjellë edhe përplasjen e fortë. David Piroli nga Laçi është ekzekutuar me armë zjarri në oborrin e shtëpisë së tij. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur për hakmarrje, pasi 73 vjeçari është babai i Altin Pirolit, i arrestuar për vrasjen e dy vëllezërve Cara në mars të vitit 2014. Altin Piroli është i akuzuar i kryesor për vrasjen e dy vëllezërve, Andrea dhe Endri Cara, të cilët i ka ekzekutuar në momentin që ato ishin duke u futur në një lokal në qendër të qytetit. Një aksident rrugor është shënuar në autostradën Fier Vlorë në vendin e quajtur Novosel. Sipas burimeve policore, shkaku i këtij aksidenti ka qenë shpejtësia jashtë normave të lejuar, e cila ka bërë që drejtuesi i mjetit të humbë kontrollin. Të gjithë personat kanë marrë mjekimin e nevojshëm dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Vetëm vajza e madhe më vë është shtruar në spitalin e Vlorës për të marrë një mjekim më të specializuar. Mbetemi sërish në fakt me zhvillimet nga kronika, shënohet viktima e dytë në minierat e vendit brenda harkut kohor të vetëm një jave. Madhxhuna Liaj, 56 vjeç me profesion teknik, ka humbur jetën në minierën e Vlahnit në Has. Sipas të dhënave të para bëhet me dije se 56 vjeçarit i ka rrëshitur këmba në galerin ku punonte dhe rënja ka rezultuar fatale për këtë shtetas i cili ka gjetur menjëherë vdekjen.
Grupi hetimori i mbërritur në vend ngjarje ka nisur hetimet për qartësimin e plot të rrethanave të saj. Shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni. Maqedonia shpall dy ditë zi, teksa autoritetet e vendit konfirmojnë 4 viktima nga shirat e rrëmbyeshëm ditën e hënë në rajonin e Tetovës. Ushtria po kërkon edhe për një person tjetër të zhdukur. Dalja nga shtrati i lumit Shkumbin solli edhe dëmtimin e 10 shtëpive, ndërsa situata paraqitet ende kritike. Po ashtu ju propozua qeverisë që të shpall gjendjen e krizës në territorin e komunës me ndarje të ndihmës financiare për viktimat. 4 persona kanë humbur jetën, ndërsa një vajzë 6-vjeçare e dyshuar gjithashtu e vdekur, po kërkohet në rënojat dhe baltën që lan pas përmbytjet e një ditë më parë në Tetovë të Maqedonisë. Rreshtjet e dendura të shiut dhe erërat e forta e rënduan më shumë situatën në fshatrat e Shipkovicës, Reçiçës dhe rajonet të tjera. Fshati Shipkovicë është më i prekuri nga rreshtjet që sollën edhe vërshime brenda tij. Deri më tani shtabi i emergjencës në këtë fshat, në të cilin bëjnë pjesë përfaqësuesit të Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim, Armatës së Republikës së Maqedonisë, sektorit për punë të brendshme në Tetovë dhe përfaqësuesit të bashkësive lokale nga vendet e goditura, ka konstatuar 3 persona të vdekur, një person trupi i të cilit ende nuk është gjetur, ndërsa më shumë se 10 qytetarë rezultojnë të lënduar nga vërshimet e ditës së hënë. Dëmet të mëdha janë shkaktuar edhe në fshatin Reçiçë Madhe, Poroi dhe rruga e Banjës. Panorama që të ofrohet në zonat e përmbytura janë vetëm rrugë ku vërshon ujë, balta e mbetur pas, mungesë e energjisë elektrike, mungesë e ujit të pishëm dhe dëme të pallogaritshme në materiale. Situata e rënduar në Tetovë detyroi kryeministri Nikola Gruevski të thrasë kabinetin në një mbledhje të jashtëzakonshme, ndërkohë edhe kryetaria e Këshillit të Komunës së Tetovës mbajti një mbledhje të jashtëzakonshme, ku i kërkon kryeministrit Gruevski të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme dhe të shpallë ditëzije 5 dhe 6 gushti në komunën e Tetovës me rastin e humbjeve tragjike. Po kështu është miratuar dhe një propozim vendim për ndarje të ndihmës financiare për viktimat. Ndërkohë, në një lidhje telefonike për Ora News, kryetaria e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, bëri thirrje për solidarizim me Tetovën. Është vendosur që të gjitha familjeve të prekura nga fatkeqësia në kuptimin material dhe familjar faktikisht u jepet një ndihmë e parë financiare. Njëkohësisht është formuar më njëherë një komision i cili brenda 5 ditëve do duhet që të bëjë vlerësimin e dëmeve me qëllim që të njëjtat mandate të kompenzohen qytetarëve, po edhe dëmeve infrastrukturore, duke pasur parasysh faktin që një pjesë e dëmeve janë dëme në infrastrukturë, si në rrjetin e kanalizimit, në rrjetin e përfshimit të ujit, në rrjetin elektrik që e bëjnë më të vështirë, domethënë situatën edhe normalisht jetesën e qytetarëve. Sot kam pasur një telefonat nga ambasadori i shtetit shqiptar, ashtu siç ka edhe një paralajmërim nga institucionet të tjera në Kosovë. Gjykata speciale për krimet e luftës në Kosovë do ta ketë selinë e saj në Hagë. Lajmi u bë ditur nga Ministria e Jashtme e Britanisë së Madhe gjatë reagimit për shëndetës të saj pas votimit kuvendit Kosovës. Ministri për Europën David Lidington shprehet se kuvendi i Kosovës ka votuar ligjet për krijimin e gjykatës speciale për të hetuar pretendimet për krimet e luftës nga konflikti i vitit 1999. Kosova është pajtuar për krijimin e një gjykate speciale në Hagë për të dëgjuar këto pretendime. Bashkimi Evropian do të ofrojë fondet. Vendimin e kuvendit Kosovës e përshëndetën edhe ambasada e SBA-ve dhe ajo e Bashkimit Evropian në Prishtinë. Përmes një deklaratet përbashkët theksohet se ky ishte një hap i rëndësishëm në rrugën euroatlantike të Kosovës. Me këtë vendim, qeveria e Kosovës dhe kuvendi kanë demonstruar për kushtimin e tyre për sundimin e ligjit dhe për respektimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Mirë do t'i rikthehemi edhe njëherë zhvillimeve tona nga vendi. Prokuroria në dosjen e dërguar në gjykatë ka akuzuar ish-kreun e Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani se ka përgjegjësi për dëmin financiar shkaktuar nga blerja e Hotel Dajtit dhe përvjedhje në Bankën e Shqipërisë të shumës prej 713 milion lekëve të ri. Prokuroria ka cilësuar si përgjegjës për procedurat e ndjekura në blerjen e ish Hotel Dajtit. Me vlerë 30 milion euro, ish guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani. Prokuroria thot se ka prova që faktojnë se ka qenë vetë Fullani, cili i ka bërë të ditur antarëve të këshillit mbikëqyrës të bankës, se do të blihej kjo pasuri në vlerën e 30 milion eurove.
Sipas akuzës, procedura e ndjekur me prokurim të drejtë për drejtë dhe veprimet e ndërmarra nga antarët e Komisionit të Prokurimit kanë qenë thjesht formale, përsa kohë që të gjitha këto procedura të nisura me vendimin e këshillit mbikëqyrës të bankës në datë 16/6/2010 janë kryer rreth një muaj më vonë nga momenti që Këshilli i Ministrave do të vendoste përshitjen e Hotel Dajtit, Bankës së Shqipërisë, si dhe duke caktuar vlerën për shitjen e kësaj pasurie. Në dosjen në ngarkim të Fullanit thuhet në një pjesë të saj se ish guvernatori Fullani ka përgjegjësi ligjore pasi nuk ka urdhëruar dhe ndërmarrë veprimet e nevojshme për vlerësimin real të kësaj pasurie të paluajtshme, dhe se vlera me të cilën është bler godina ish Hotel Dajtit është përllogaritur si pasuri hotel, në një kohë që ndërtesa nuk do të përdoren nga Banka e Shqipërisë si biznes fitimprurës hotel, por si ambient zyrtar pune. Nisur nga hetimet, rezulton se ish guvernatori nuk ka marrë masa për zbatimin e vendimeve dhe udhëzimeve të miratuara nga Këshilli mbikëqyrës dhe mosbatimi i tyre ka ndikuar drejt për drejt edhe në vjedhjen e 713 milion lekëve në Bankën e Shqipërisë, për të cilën janë gjykuar edhe persona të tjerë. Partia Demokratike premton se me ardhjen e saj në pushtet do të rikthej taksën e shesht në masën 9%. Në një dalje publike, deputeti Edmond Spaho foli edhe për bilancin e të ardhurave nga tatimet dhe doganat, duke u shprehur se ky përbën dështimin kryesor të kësaj qeverie. Deputeti Partisë Demokratike Edmond Spaho në një deklarat për media ndërsa ka denoncuar korrupsionin në tatime dhe dogana, tha se Partia Demokratike me të ardhur në pushtet do të rikthej taksën e shesht më të ulët në rajon, me qëllim për mirësimin ekonomik të vëndit. Kur një qeveri nuk mbledh të ardhurat, ajo pushon si funksionuari në rolin e saj kryesor. Pranimi zyrtarisht i këtij dështimi nga Ministria e Financave ka nxjerr në pagë gënjeshtrat e Edi Ramës, i cili vetëm pak ditë më parë, kur bëri bilancin, foli për arritje suksese. Partia Demokratike e ka denoncuar që në fillim se korrupsioni, rishfeti, ulja e trau doganës për mitë e qeveris po shkaktonte një grop të madhe në të ardhurat e vëndit. Edi Rama e mohoi vazhdimisht dhe fliste gjithnjë për rritje dhe arritje. Por e vërteta e hidhur ka dalë në shesh. Tani nuk e dim se çfarë emri do t'i vëjë Edi Rama kësaj. Gjithashtu, si pas nën kryetarit të Partisë Demokratike, Edmond Spaos, ka qënë vetë Ministria Financave, cila ka përgënjështruar deklaratën e Kryeministrit për bilancin në tatime dhe dogana. Qytetarët e këti vëndi kanë duruar shumë padrejtësit sa qeverie dhe zorë se do të durojnë edhe padrejtësin e mbulimit korupcionit e selektivitetit në pagimin e taksa dhe dytyrimeve doganore. Partia Demokratike thekson se zgjidhja e vetme është ulja e taksave. Administratë ndershme në tatime dogana dhe trajtimi i barabartë para ligjit e detyrimit për gjithë. Partia Demokratike bën edhe një herë të ditur se sapo shqiptarët na besojnë drejtimin e vendit, ne të vendosim taksën e shesht 9% më të ulët në rajon. Do shmangim kështu korrupsionin e informalitetin, do rrisim të ardhurat dhe do ta bëjmë vendin më tërheqës në rajon për investime. Sipas Partisë Demokratike, në buxhet mungojnë rreth 134 milion euro, të cilat kanë shkuar në xhepat e klientelistëve të qeverisë në tatime dhe dogana. Avokati i popullit rekomandon nisjen e hetimit ndaj drejtorit të Burgut Lezhës, si dhe të disa punonjësve të këtij institucioni, pasi nuk kanë regjistruar dhunën ndaj të një të dënuari. Sipas avokatit të popullit, dhuna ndaj të dënuarit është e faktuar, ndërsa mjeku ligjor ishte penguar të hynte për ta dokumentuar atë. Avokati i popullit dorëzoi dy rekomandime drejtuar prokurisë rrethit gjyqësor Lezhë. 1. Rekomandim për fillimin e hetimeve në ngarkim të drejtorit IEVP Lezhë e tjerë për veprën penale kundër shtimi punojësi që kryer një detyrë shtetërore ose një shërbim publik. Rekomandim për fillimin e hetimeve në ngarkim të anëtarëve të komisionit pritjes të IEVP Lezhë për veprën penale të shpërdorimit detyrës. Avokati i popullit ka regjistruar me ankesën e një qytetari nga rrethi Shkodrës, i cili pretendonte se ishte keqtrajtuar fizikisht nga forcat e policisë së shtetit. Pas hetimit administrativ të këtij rasti, nga ekspertët e institucionit avokatit ton, u konstatua se pretendimet e ankusit ishin të bazuara. Ndonë se shtetasi paraburgosur ishte me shenja dhune dhe i shoqëruar me një kartel mjekësore nga komisariati i policisë së Shkodër, antarët e komisionit pritës të kësaj IVP-je nuk kishin kryer detyrën konform akteve normative në fuqi, për të pasqyruar në regjistrin përkatës shenjat e dhunës ndaj tij dhe rrethanat e ndodhjes së saj.
Plazhi i Kunës në Shëngjin vjen të jetë një nga mrekullitë natyrore, por mbeturinat dhe papastërtitë kanë bërë që ky vend të braktiset në masë nga turistët. Plazhi i Kunës në Shëngjin po rrezikon të dalë nga harta e destinacioneve turistike për pushuesit vendeve të huaj. Njësia administrative nuk ofron shërbimin e pastrimit në bregdet, duke e kthyer këtë pikë turistike në një vend grumbullim të plerave. Ne keni vjen më pastër, është shumë më mirë. Po se sa zonë e bukur është zonë e bukur shumë. Është shumë ambient i bukur. Pa pas i fije dorën të gjallë më bukur. Ti në ton e gjë me turinat më të këqija. Me bënë i në gjashteti. Si, lindë voja do të fillojnë të bjen edhe këti krallë që të pastrojnë dhe të bëjnë. Jo vetëm kjo, për pastrim ka nevojë nga vërmoshin kërë një spëllë. Po 5-5 një djelë ma mjerë këto se t'i kënë tjetë. Rrethuar nga deti, bimësia dhe qetësia, ky ishull i vogël në zonën e Leshës, është në pritje të planeve turistike të bashkisë për të kthyer në një vend tërheqës për turistët e huaj. Nga ana tjetër, në Valbon, turizmi vjen të jetë në pikun e tij, ushqimi i mirë, zona e pastër, ajri i freskët, janë këto vetëm disa nga detajet që tërheqin edhe me qindra turistë të huaj. Kthimi i luginës së Valbonës në një destinacion turistik në katër stinët e vitit është prioriteti i kryetarit të ri të bashkisë Tropojës, Besnik Dushaj. Ne synojmë përmirësimin e infrastrukturës turistike. Kena nga dita e parë punës, unë kom filluar me administratën, me njerëz më të kualifikuar në zonës për të punu në hartimin e projekteve për zhvillimin e zonës turistike. Ne synojmë që Tropojën të kthejmë në zonën më të zhvillume, më të frekuentume të turizmit malor në vend. E kur thomi turizmit, nuk quaj vetëm turizmin në kohën e verës, ose në kohën në stinë tjera, por edhe në stinë e dimit. Edhe pronarët e hoteleve pohojnë se këtë vit është shtuar numri turistëve të huaj. Doket ngritje turizmi. Turizmi jashtëm në fakt doket më interesum. Luksi që më i madh më është në fundjavën. Më thon premte, shtunë, diele ka shumë njerëz. Ndërsa edhe ditëve tjera 20-30, por që është më i madh më është fundjavën. Patëm 12 çek këtu me familje. Ta bën një gjatë mërkullushme, në lani liber e kema aty në lokal për deshme pa, flamurin shqiptar, flamurin qek, edhe për shtypje qekisht të shkujtën aty. Kur e kënë 12 ditë kanë najtë të me qadra me kalamaj, janë njërës mërkullushme. Gjatë vitit të kaluar, Lugina e Valbonës u vizitua nga 35.000 turist, ndërko që këtë vit e referuar statistikave dhe dëshmive të banorve të zonës, numëri vizitorve pritet e jetë më i lartë. Mirë, fokusohemi në disa zhvillime kryesore të arenës ndërkombëtare. Në Kaliforni është dhënë një urdhër evakuimi për 13.000 persona teksa zjarrfiksit vazhdojnë betejën për të vënë në kontroll 20 vatra zjarri, ndërkohë rreth 9.000 zjarrfikës vijojnë të punojnë në terrenin e Pierrët dhe në kushte të vështira. Mbi 13.000 njerëz u urdhëruan për evakuim në Kaliforni, pasi zjarrfiksit po luftojnë për të shuar flakët në 20 vatra zjarri. Mbi 9.000 zjarrfikës janë aksion në një terren tepër të thyer. Vatra më e madhe e zjarrit, e quajtur Rocky, është regjistruar në veri të San Franciscos, ku deri tani janë ndjekur më shumë se 145 kilometra katror tokë. Gjatë së hënës, zjarri u zgjerua edhe në një autostradë, duke e blinduar atë. Zjarri në San Francisco trefishoi për masat gjatë fundjavës, me autoritetet që e cilësuan një rritje të paprecedent. Të paktën 24 shtëpi u shkatëruan, teksa zjarri zgjerohej i ndihmuar nga erërat. Nuk kam parë kur një zjarr si ky. Është habitshme mënyra se sa shpejt u përhap. Tymi është zhnitur deri në 91 metra në ajër, deklaroi Viki Estrella, një banor evakuuar. Ndërkohë mbi 6.000 prona ndodhen në shtegun e flakëve dhe gjasat që të përfshihen prej tyre janë të mëdha. E ndërsa është bërë pak progres në eliminimin e zjarreve, pjesërisht për shkak të rënjes së lehtë temperaturave, për momentin nuk parashikohen rritje që do të ndihmonin shumë në qetësimin e situatës. Mirë, do të ndryshojmë krejtësisht tematikën. Disa prej yjeve të Hollywoodit, si Rita Ora apo Lindsay Lohan, po shijojnë pushimet në këto ditë të nxehta vere. Për të tjerë emrat njohur si këngëtarja Gwen Stefani apo aktorin dhe këngëtarin Will Smith, jeta private nuk po shkon ashtu siç duhet. Këto dhe të tjera informacione nga bota e showbizit i shohim në këtë material.
I could have beer for breakfast, my sanity for lunch, trying to get over how bad. Të gjithë janë me pushime, edhe Rita Ora po shijon disa ditë pushimesh pas disa javësh lodhjeje në panelin e X Factor. Këngëtarja 24 vjeçare me origjinë shqiptare ka zgjedhur si destinacion për të pushuar bregdetin e Spanjës, përkatësisht Ibizën. Ajo duket e mrekullueshme, veshur kështu me bikini bardhëzi, teksa shijon rrezet e dielli dhe kërcen antingujt e muzikës që e shoqërojnë udhëtimin e saj në këtë jaht luksoz. Lindsay Lohan po kalon pushimet e verës në Greqi dhe gjatë kësaj kohe ka treguar format e saj trupore me bikini shumë të vegjël. Aktoria ka vendosur që të tregojë edhe format e trupit në fotot e saj në Instagram. 29 vjeçaria ka postuar një foto ku duket pothuajse nudo. Shkrepja është bërë përballë pasqyrës dhe tregon Lohan vetëm me mbathje. Gwen Stefani do të divorcohet nga bashorti i saj prej 13 vitesh, Gavin Rossdale. Këngëtarja ka paraqitur kërkesën për divorc ditën e hënë në gjykatën e Los Angeles. Stefani është martuar me Rossdale në shtator të vitit 2002 dhe ka 3 fëmijë me të. Gwen dhe Gavin kanë bërë publik lajmin për divorcin e tyre përmes një deklarate në të cilën thuhet: "Ndërkohë që ne të dy kemi arritur në një vendim të përbashkët për të mos qenë më të martuar, ne do të mbetemi partner për të kujdesur për fëmijët tanë që të rriten në një ambient të lumtur dhe të shëndetshëm. Do të donim që të respektoni vendimin tonë dhe i kërkojmë medias privatësi gjatë kësaj periudhe." Ndërkohë edhe Will Smith ndahet nga gruaja. Pas 17 vitesh së bashku, Will Smith dhe Jada Pinkett kanë vendosur të divorcohen, por Will dhe Jada 5 vitet e fundit të martesës kanë qenë shumë të vështira, ndaj më në fund ata arritën të marrin këtë vendim. Të lodhur nga përpjekja për të ruajtur fasadën e një familjeje të lumtur, Will dhe Jada i kanë dhënë fund lidhjes së tyre pikërisht në këtë sezon veror. Will 46 vjeç dhe Jada përkatësisht 43 janë prindër të dy fëmijëve, 17 dhe 14 vjeç. Tani ata janë në proces edhe të ndarjes së pasurisë së tyre prej 240 milion dollarësh. Mirë do të ndalemi në këto minutat fundit në futbol, me njerë pas vendimit Komisionit të Disiplinës në UEFA për ndeshjen Kuksi Legje e Varshavës, ku ndeshja e parë jepet në favor të skuadrës polake me rezultatin 3-0 dhe gjobës prej 70.000 eurove, ka reaguar edhe presidenti i Kuksit Safet Gjici, që e ka cilësuar këtë vendim ekstrem. Komisioni Disiplinës dhe Etikës pranë UEFA-s ka vendosur në lidhje me gjërat të ndodhura në takimin mes Kuksit dhe Legjës së Varshavës, duke i dhënë fitoren 3-0 në tavolinë skuadrës polake. Gjithashtu, ky komision ka dënuar klubin shqiptar që dy ndeshjet e ardhshme pritse europiane, nëse Kuksi merr pjesë, do t'i luajë me dyert të mbyllura, pra pa praninë e tifozëve. Ndërkohë që ka edhe një masë administrative për 70.000 eurosh ndaj klubit Veri Lindor. Në komunikatën e zbardhur në faqen zyrtare, Qeveria Europiane e Futbollit arsyeton vendimin me hedhjen e sendeve të forta në fush, ndërhyrjen e tifozëve dhe shfaqjen e një baneri të palishëm. Megjithatë, ky vendim nuk ka bllokuar zhvillimin e takimit të kthimit, i cili do të luhet ashtu si është programuar, të njëjtën në Polish Army Stadium të Varshavës në orën 21. Ndërsa drejtuesit e Kuksit kanë informuar se do të apelojnë vendimin, të cilin e konsiderojnë mjaft të rënd. Gjithsesi, deri diku është pozitiv fakti që masa ndaj në kampionëve të Shqipërisë nuk ishin drastike, pasi u përfol edhe për një përjashtim të Kuksit nga ky kompeticion. Kualifikimi duket një utopi. Gjithsesi, rruga e bluve verior në Europë mund të konsiderohet mjaft e mirë, duke qenë se arritën të kalonin dy raunde. Ndërkohë që Komisioni i Disiplinës dhe Etikës pranë UEFA-s do të japë më 16 gusht vendimin për klubin e Legjës, ku akuza është edhe objekteve në fush nga tifozët polak. Kujtojmë që kjo ishte hera e parë që pezullon një takim në kompeticionin e dytë më të rëndësishëm europian. Duke marrë shkas nga ngjarja e turpshme që ndodhi në ndeshjen Kukës Legja Varshav në stadiumin Qemal Stafa, shefi i klubit Skënderbeut Ilir Përmeti ka kërkuar maturi dhe qetësi nga tifozët që do të jenë në Elbasan Arena, në mënyrë që 90 minutat e fundit ndaj Mil Sami të shndërrohen në një fest kombëtare. Gjithsesi, drejtuesit e klubit korçar kanë marrë masa ekstreme për sfidën e së mërkurës. Përveç forcave të rendit do t'jenë edhe mbi 100 punonjës sigurie që do të merren me kontrollin e tifozëve dhe sigurinë në stadium. Nga ana e saj, policia e Elbasanit ka njoftuar bllokimin e disa segmenteve rrugore, si edhe ndalimin e qarkullimit të mjeteve në disa zona pranë stadiumit Elbasan Arena, aty ku të mërkurën do të luajnë 90 minutat e fundit me Skënderbeut dhe Moldavëve të Mil Samit. Zonja e zotrin, ishte gjithçka e përgatitur nga Departamenti Informacionit për edicionin qendror të lajmeve, sigurisht të tjera zhvillime në kohë reale nga vendi, rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al.
Faleminderit për vëmendjen që na kushtuat. Bashkë do të rishihemi me edicionin e radhës atë orës 23.